Po kemi një problem, është marrë një vendim, do të regjistrohet në gjykat. Cili do regjistrohet në gjykat? Vendimi i ditës djeshme, për mos njohjen. Nuk ka vendim ditës djeshme. Jo, nuk ka pa, shikoj, thashë ja. U fut dikush në një dhomë, edhe sa zhvillohet mbledhën këshillin kombëtar online. Shikoni, këtë domon mos bëni shaka. Dakor, pavarësisht se nuk e pranon. Nuk është se nuk e pranoj unë. Zoti Kazaferi, njerëz do kenë opinione ndryshme. Opinionet e tyre do jenë objekt gjykimi nga publiku dhe nga institucionet e tjera. Nga publiku është çështja e publikut. Institucionet që kanë të drejtë të gjykojnë opinionet e njerëzve në një organizatë politike, kur këto opinione bën vendime, janë institucionet e partisë. Vetëm Komisioni i Apelimit dhe Etikës mund të flasë në partinë demokratike nëse është apo jo një vendim i drejtë. Kishte apo jo mbledhje shkëlqimtar. Komisioni i Etikës e ka shfuqizuar nga të gjitha funksionet sekretarit të përgjithshëm. Atëherë pse paska drejt zoti Gazi? Po ka ndodhur gjithçka, ka ndodhur gjithçka shumë shpejt, ëh. Po ka qenë ditë pas dite gjithçka. Po shumë mirë, pse gjykata kushtetuese në Turqi ka marrë vendim 2 ditë pas zgjedhjes së presidentit. U zgjodh president para shumë vitesh. Pra ishte në garë, po themi, presidenti Erdogan, kandidati për president Erdogan, nuk u bë korum, gjykata kushtetuese vendosi për 2 ditë, u zgjodh president Abdullah Gül. Kjo nuk është ndonjë gjë e re. Gjykatat e mira flasin shpejt. Nuk është çështja këtu. Unë duhet të them gjëje. Kjo që mësoni Bardhi, shikoni, një njerëz ka shumë mënyra për të bërë gabime. Një njerëz ka shumë mënyra për të bërë marrëzira. Një njerëz ka shumë mënyra edhe për të bërë absurditete. Njeriu bën absurditete ku nuk ka fuqi për të prodhuar një gjë të drejtë, të ndeshme serioze. Nga pafuqia dhe nga ambicia, nuk e shikon si ambicie për të qenë kreu i Partisë Demokratike? Po është absurd, le të jetë ambicia, ambicia legjitimohet me krijuar grupimin e tij për ta konsoliduar. Si, njeriu nuk mund ta legjitimojë ambicien e vet duke bërë zot Basha për qen kryetar. Po le të jetë kundër zot Basha, kundër zot Basha mund të jetë shumë kush. Është kundër, le të shkojë ta garoj, ta përball, ta mund ta azhësoj politikisht. Jo të bëjnë ato nga këto marrëzira, shikoni, më thon drejtën. Do të thon komunizmi ka vetëm një gjë, ti do të nga tjerat. Bën interpretime literale. Çdo lloj fundamentalizmi, çdo lloj radikalizmi, çdo lloj ideje politike apo jo politike që ka marrë interpretimi i zotit Barë. Patjetër, ai merr një germ aty edhe e kthen germën në mënyrë ekstra literale. Parasysh që është jurist, ë? Po punë madhe.